kjo lë për dëshëruar edhe nuk shkon fare me atë që... Prandaj, kjo është gjëja që po ju them, është lustër, ndërsa kur futesh në pjesën e brëndshme që ti logjikon, atëherë ti arrin të kuptosh diferencën shumë të madhe dhe entuziazmin e Zotit Rama, ti mund t'ja lësh Zotit Rama dhe njerëzve të ti, po ju publikut shqiptar, sepse publiku e ndjen korrupsionin. Nuk ke nevojë ta shikosh. Është kjo një formë e të kontrolluarit që kryeminist Rama kërkon të ketë në të gjithë institucioneve edhe me prezantimin e kësaj projekt rezolute antikorrupsion? Se kështu janë hedhur akuzat, kështu në këtë formë është komentuar kryeminist Rama, po mundohet që nëpërmjet komisioneve dhe të gjitha çfarë po ngre të ketë një kontroll goxha të madh të asaj se çfarë po ndodh. Më shumë se kjo, Zoti Rama do të shesi sa më mirë qeverisjen e ti. Dhe keni parasysh ka vetëm disa muaj për të mbyllur mandatin. Dhe në këto muaj, ai na ka shpalosur kauzën e parë, që paradoksalisht këtë duhet ta merrte dhe ta shtrëngonte fort opozita. Sepse është ajo që po themi deri tani. Janë institucionet gjatë mandatit të tij dhe fal këtij drejtimi, fal mos respektimit tyre, për shkak të jap një element. Kontrolli i lartë i shtetit jep evidenca të vazhdueshme për institucionet dhe për korrupsionin tek ne. Por reflektimi nga institucionet është shumë i mangët, ndërkohë që i LDKP-ja ka dalë realisht që nuk është në lartësinë e duhur, sepse bllokazhi i parë i korrupsionit, sidomos për zyrtarët e lartë, është nga i LDKP-ja. Dhe të gjitha këto tashmë tregojnë që kjo lloj qeverisje dhe mënyra se si Zoti Rama e shpalos është pjesë e kredos ti dhe i në ka të reguar indirekt atë që do shpalosin në të armën. Ju thët, folët pak për opozitën, ne e përmundët pak në lidhje me gjithë të situatë, po ka ditur opozita ta përqafoj dhe ta shtrëngoj mirë dhe gjithë këtë situatë problematike që majoranca ka në këtë periudhë? Është kjo koha ku duhet të shfrytëzoj edhe t'i rikthehet pasaj opozita, asaj periudhe, sepse ne e dim që ka humbur popularitetin, kishte humbur komunikimin me qytetarët, është në periudhen më të mirë opozita shqiptare sot, pas të skandaleve? Sërisht jo, për fatin e keqë. E para është pjesa rithemelimit, që është pjesa më e madhe duket tek familja e opozitës, ende pa them pa gjendur atë pjesën zyrtare, e cila akoma ka një likuiditet shumë të madhë brënda të ideve. Çdo të thotë, ka akoma pa qartësi të grupit Zotit Bardhi në këtë loj bashkimi dhe qartësi së tyre. Po e shikoni këtë gjë? Po e shikoni në mënyrën se si përballen me drejtësin, qoftë se keni parë, vetë Zotit Bardhi ka dy regjistra. Ka dy regjistra, ka një regjistr tjetër përballë institucioneve tue, dhe tjetër për konsumin e brëndshëm. Një sër zyrtarë është të tyre, është kretë ndryshe kur duhet të shpallin atë besueshmërin ke Zoti Berisha, dhe kretë tjetër ku artikulojnë në parlament. Ndërkohë që ka një problem shumë të madhë që ju e dini shumë mirë që brënda qershorit, gjasat janë që të digjet mandati i Zotit Berisha dhe me këtë rast e i mos kandidojmë. Me që jemi këtu, zonja Maltezi, vajza e ti është përfolur kohët e fundit se mund të zëvëndsoj babajnë e saj, e shikoni të mundshme një gjithë të tjilë edhe... Absolutisht, sa doj që thuet, besoj edhe Zotit Berisha s'kishte për të lejuar. E para, sepse nuk do donte që njerëzit poshti Berisha e nje më mirë se kushdo partin demokratike. A e di shumë mirë që në momentet që Zoti Berisha s'do ketë fuqin që ka deri tani, ose atë që ka deri në fund të qershorit, fuqin morale, fuqin të themi deri diku vendosë ke kjo, më besoni që ata njerëzit që janë poshtë dhe që me zi presin që Zoti Berisha t'ikin nga ekuacioni Partisë Demokratike, jo vetëm për ta zëvendësuar, po për të marrë asetet morale, politike, të Partisë Demokratike. Pra ju po thoni që edhe nëse do të ketë një dëshirë goxha të madhe të zonjës Maltezi për të zëvendësuar, nuk do të lejohet nga shumë njerëz të tjerë që kanë investuar shumë brenda kësaj force politike. Jo vetëm që kanë investuar, por zonja duhet të kalojë të gjitha forumet dhe duhet të japë besueshmëri dhe Partia Demokratike është mësuar me individ që kanë karizëm.
Nuk i ka Sonja Matesi, nuk e ka karizma. Okay. Ka logjikë, artikulon mirë, artikulon drejt. Zonja Tabaku, për shumë dhe ka? Sonja Tabaku, po. Por Sonja Tabaku gjithashtu do ketë probleme shumë të mëdha. Nuk kam pështetin e deputetve të përfaqësuesve të tjerë brenda kësaj force politike? Dhe çuditërisht unë kam parë ke Partia Demokratike pa dashur të përdore emra që indirekt edhe ata nuk janë për këtë pjesë të barazisë gjinore që individi femër mund të bënd të këtë doni një femër të fort. Mund të bënd të Zonja Topalli, për Zonja Topalli ka shumë trashëgiminë e zotit Berisha. Pra, ju thoni duhet ketë një frym të re brënda Partisë Demokratike. Unë besoj që Zonja Tabaku e përfaqëson të frym të re dhe uroj që të paktën në pjesën e Partisë Demokratike ta kuptojnë dhe të fillojnë të investojnë që tani. Janë jashtëzakonisht vonë. Por mund të presin dhe 11 qershorin dhe duhet vendosin. Meqëse jemi këtu për ta përmbyllur temën e diskutimit për opozitën, nëse nuk vendoset zëvendësimi i zotit Berisha me një eksponent tjetër, kush mund të jetë zonja Maltezi, zonja Tabaku apo edhe zoti Bardhi që është përfolur edhe më herët, çfarë do të ndodhë me këtë forcë politike edhe sa do të ndikojë kjo pastaj në këtë vitin elektoral që na pret? Shikoni, brenda statutit të Partisë Demokratike ka momente që zotin Berisha do e lënë president deri. Dhe besoj që zoti Berisha përsëri do ketë fuqinë morale për t'i vëshkuar nga sipër dhe për t'i drejtuar. Problemi më i madh është pjesa legalitetit të dy pjesëve të Partisë Demokratike, se cila do e marrin. Kur të marrin pjesën legalitetit, pritet që të ketë një lloj përplasje të pjesës të enturazhit që do pushtet me zotin Berisha. Keni parasysh diçka që zoti Berisha u duhet deri në vitin 2025, sepse me këtë rast ata shkarkojnë përgjegjësinë, sepse jemi shumë vonë. Ata duhet fillonin përgatitjet në sot që po flasim të dy, ne duhet dinim se kush ishte ekzekutivi në hije i Partisë Demokratike nga të dy krahët. E keni parë pjesën e zotit Bashë që premtoi që para dy muajsh do kishte një listë në hije deputetësh dhe shtyun shtator, sepse ju e dini, nuk bëhen asnjëherë transparent emra, sepse duhet që të bëhen ato marifetet e fundit që... Dekord.